transmeton Zejd ibn Khalid dhe Gjoheni, i cili thot në luftën e Hudejbijes, apo në paqen e Hudejbijes, po shuam në Hudejbije, rositja atë natë rashi, pejgamberi Allahut pasi e fali sabahun, u kthi ka xhamati dhe i tha, a dini çka ka thonë Allahu sonte? Tha çka ka thonë Allahu sonte? Tha disa nga ju janë ngrit në mëngjes besimtar në Allahun si kur duat, e disa të qertë të runa Zot janë ngritën sot dhe kanë bon shirkë në Allahun Azogjel. Tha i cili ka thonë ra shi për çka këse Allahu dashti me ra, tha ka besu në Allahun dhe nuk i ka besu në yrë. Ndërsa aji që thot se ka ra shi për çka këse meteorologët e panë, se ka me ra shi, ka thonë, aji e ka senu besimin e ti. Për këtë arsijë vledhët të ndërshëm, ka deshtë Allahu azze o gjelë dhe pejgamberi Allahu në këtë rast nuk ka toleru, po e ka përmisu nga bimin e tyre. Pejgamberi Allahut Ibrahimi, gjali ti 6 vjeçar i vdicë. Ibrahimi i vdes pejgamberit Allahu. Në atë ditë që vdiq Ibrahimi, u mor dilli dhe thanë se dilli a mor se a mërzitën për Ibrahimin. Pejgamberi Allahu të ngrit dhe tha, dilli dhe hana janë di krijesat Allahu të zogjel, janë di mrekullit Allahu të zogjel, dhe këto nuk miren për vdekjen e dikujt, mirë po këto miren përshkak se Allahu azze o gjell i frikson në ropët e ti. Pra ku të mirët hona dhe dili, jo me ble siza me shiqiu se qish po mirë ka, po ka thonë zitoni në namaz, hini në namaz derisa, hini në namaz derisa të largohet e rësira e hanës apo dilit. Dhe në këtë rast ashtë një namaz i veçanë, që ka 6 transmitime, që si e ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, namazin e marjes e dilit apo të hanës. Po ma e vërteta, argumenti ma i fuqishëm ashtë se pejgamberi Allahut kur amir hana dhe dili, e ka falë namazin me di ruku dhe di sejtë. E ka knu elhamin, nisur, ka shku në ruku, angrit prej rukus, elhamin dhe nisur, prap ka shku në ruku, e pastaj në sejtë dhe e ka falë dhe një reqat tjetër në këtë formë, si që transmiton Ali ibn Ebi Talib, dhe kjo e forma me e vërtetë, që duhet namazit të bëhet në kohën kur mirët hana apo dilli.